Sot me lejnë Allahu të azogjel, fillëm me komentimin ajetit numër 68 të suretul Bekara, ku Allahu azogjel, pasi që sëqaron, që i urdhëroi bëni Israelit të therin një lopë, si duke dalin nga dilema dhe problematika vjetore, apo që i kishin me vitet e tëra, që përmendet në shumë dhe transmitime të ndryshme, Beni Israelit nuk u ndalën në një gjëtë tilë, vendsa të knaqen me zgjidhjen rrugdalën që Allahu Azza wa Jall u dha atyre, ata filluan në një farforme, si thotë Ibn Kathiri rahimahullah, të ja ngushtojnë vetes rrethin dhe me automatizëm e teprun në pyetje, dhe Allahu Azza wa Jall i ndëshkoj dhe i la shembull dhe yrnek këto Beni Israel deri në ditën e gjykimit si një model i keq, kur njeriu e tepron në pyetje të panevojshme, të pavyshme. 40 vite, siç përmendën në disa transmetime, dilemë problematik, dhe në fund Allahu Azza wa Jall u aqon dhe dërgon zgjidhjen që ata ta therin një lop të rëndomt, çfarë do qoftë ata. Shiqoni çfarë pyetje bëjnë tani Beni Israilit. Thot Allahu Azza wa Jall: "Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya." Thon o Musa, lutë Allahu Azza wa Jall rabbaka, Zotin tënd, që tregon mendjemallsinë e tyre, që të regon se janë popull bukshkeles, që nuk janë mirënjohës ndaj mirësive dhe begative të Allahut, dhe në më një farforme kjo shprejt edhe në, me anë të fjalorit të tyre jo të drejt dhe jo të mirëfilt. Thanë, lutë e Zotin tëmët, nuk thanë lutë e Zotin tonë, Rabbena, nuk thanë, si që është edukat dhe tërbije e umetit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, që në lutjet e tyre të drejtojnë Allahut Azza wa Jall me fjalët Rabbena atina fi dunya hasana, Rabbena ghfir lana wa li walidina, Rabbena sadush ajete në këtë formë. Beni Israilit thonë, qalu ud'u lana rabbaka, thonë o Musa, ti pyete Zotin tëndë për neve. Ju bejje lëna mahje, të në esqaron neve qëfar është kjo lopa, si duket kjo lop, qëfar cilësish ka kjo lop. Allahu Azza wa Jall u a dha gjevapin në fillim shumë të thjesh, shumë të rëndomt, prenë një lop qëfar doni. Por në fund të këtyre ajeteve kuranore, Ibn Kathiri rahimahullah thot, këta ja të prunë vetës, ja ngushtun rrethin, jo pse donin me mri të haki dhe të e vërteta, shkaku se lipnin arsjetime dhe alibi, që të mos e therin lopën dhe që të mos vinë të rezultati. Hem pysin, se kush na e vrau njerin ton, hem nga ana tjetër bëjmë pyetje rreth cilësive të lopës, me vetmin qëllim që të mos e therin lopën, që të mos vinë të rezultati. Dhe zakonisht njerëzit që pyesin pyetje pa nevojë nuk janë njerëz që duan të arrijnë tek qëllimi, tek informata, tek shpëtimi, tek ngritja e nivellit fetar dhe të diturujs. Por zakonisht janë njerës që duan me anë të pyetjeve të tyre të arrin dhe një qëllimit të olt që nuk javlen as me përmend. Qfar do qofta qëllimi të ashtin ngushtic
personin që e pyesin, apo të mbeten pa përgjigje të kenë alibi dhe arsyetim për me vazhdu për nga punë të këqia, apo lloj-lloj arsyetimesh dhe prapavijash që zakonisht janë nga njerëz që nuk e duan hakun dhe të vërtetën, Zoti na rujt e mos na sprovoft në kësi njerëzish. Thotë Allahu Azza wa Jall, qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun bayna dhalik faf'alu ma tu'marun. Tha Musa alayhi salam, innahu yaqulu, me vërtet Allahu Azza wa Jall thot, ju jep përgjigje juve si pasoj e pyetjes që më autorizuat me pyet Allahu Azza wa Jall. O vëllezër, Beni Israilet në mënyrë direkte flasin me Musën a.s. A në mënyrë indirekte nuk e kuptojnë apo nuk duan ta kuptojnë se me një farforme talën me Allahun Azza wa Jall. Pyesim pyetje që deri sot historia kur i përmend ato pyetje i përmend formë të nënçmimit të një populli të ulët e të poshtër, i cili popull pyet jo për me mritë qëllimi dhe informata, por se pyet për me shtu zullumin dhe padrejtsin dhe për me mshehtë të vërtetën. Hakkun uride bihel batil. Djetarët kanë thonën, kjo pyetje është hak me cilën kanë dashë me mritë të një e pavërtet, për me shtu zullumin, batilin të keqa. A keq përdorim pejgamberin e Zotit? Keq përdorim një njeri me qëllime të mira, por me gjithat Musa a.s. asnjëherë nuk ju tha se unë zvujab gjërap. Pasi që më obligoni që ta pyesë Allahun Azza wa Jall, unë emanetin e pyetjeve do ta çoj në vend, do ta pyesë Allahun Azza wa Jall për pyetje dhe nevoja që i keni, e Allah kom ju dhonë juve gjevap. Kale innehu jekulu innaha bekaretun la faridhun wala bikrun avanun bejnë edhalik. Tha thotë Allahu Azza wa Jall, se kjo lopa është lop, la faridhun wala bikrun, nuk është as e moshume në thelsi të pleçnis, wala bikrun, e as që është mëshqer, është për qëllim lopa e cila s'ka pjedh asni veç. Nuk është as lop kaq e re, që zakonisht dhe thot mas mosh është 2 vjeqare. Nuk është as ma e re se 2 vjet, e as më plak që ka hi lopa dhe thot në mosh të thel dhe që ka pjedh shumë viqa. Kështu matët kjo mosh, si që përmendin komentatorët. Awanum bejnë edhalik, awanum bejnë edhalik, që ta bënd me dje që është mes kësaj dhe asaj, mes 2 vjeç dhe mes 5-6 vjeçare. Kjo është mosha më i mirë, ku kjo kafsh është më produktive. U a bënd me dje Allahu Azza wa Jall, se këtë lopë që ju obligova me therë, nuk është lopë shumë e rej, që është zakonisht më e shtrenjtë në çmim. Se zakonisht lopa që është pa asnjë veçje që është e gatshme për me pjellë veç, që me qenë produktive, është çmim më i shtrenjtë. E asë nuk është shumë e vjetër që zakonisht i bjetë çmimin shkaku i moshës, por është mes kësaj dhe asaj, pra një lopë mesatare. Subhanallah, din një unë është din mesatar, pa ngarkesa, pa vështirësi, me kolajlëk. Thot Ibn Kethi, thot Ibn Abbas radiallahu anhu, thot Allahu Azza wa Jall në fillim i obligoj me therë një lopë. Çfarë do lope do të kishin therë ata, do të kishte shku në vend urdhni i Zotit. Po këta e parashtrun këtë pyetje, atër Allahu u a përcaktoj parafërsisht moshën, se në çfarë moshë do të me qenë kjo lopë. Thot Allahu Azza wa Jall, fe falu ma të umerun, zbaton atë që Allah ju urdhënon, lene më abetin, po filloja një punës, përvel një kratë, ju urdhënova një punë, kryni atë punë.
Edhe kjo përgjigje erdhi si pasojë pyetjes që ata vetë parashtruan. Jo se Allahu Azza wa Jalla ju tha, nëse doni ju me gjetë kush u ka vrarë juve njërin e juve, kështu bëni. Jo, këto shkuan te Musa alayhisalam i than lutë Zotin, me na dhon një nishan, një informant se kush e vrau njërin ton. Vetë fillon muhabeti. Hem vetë fillon, hem vetë komplikon. I vjen lehtësimi prej Zotit, nuk e don. Ashtiret se e don të vërtetën. La ilaha illallah. Ashtiret se e don të vërtetën, e fillon një bisedë, e kërkon një informat, të cilës informat nuk mundet mi dalë Zot. Që shpesh neve në ndodh, njerëzit pyesin, sidomos për kamatën në shekullin ton. Hem të pyet, hem i vështirëson pyetjet, hem ja jep gjevapët, e pas e do të vëllohë në smunde me zbatun. Se kështu e kam halen. Halo ma keq. Se njeri obligohet, masi që të pyet, pasi që të sqarohet, të fillon me zbatim, na nuk kemi jahudi. Nuk kemi popull që kemi meritu malkimin e Zotit, jemi umeti Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, umeti cili kur i sqarohet një çështje, më njëherë përvjel krahët në zbatimin e asaj që është sqaruar. E jo vetëm të bën grumbullimin e informatave dhe të njëjta të ignoron. Na nuk kemi një popull i tillë. Por kësha ka Allahu Azza wa Jalla ju tha, fa'alu ma tu'marun. Zbatoni Allahu atë që u ordnoi juve. Çojini në vend urdhnin e Zotit. Hajde më shpejt, thërrni një lop mes në këtë mosh parafërsisht dhe ju vjen zgjidhja e Zotit për problematikën që i keni shumë vjeçare, fitnë, fesat, sherr. Akuzoj njëri tjetrin, ju vjen zgjidhja prej Zotit, megjithatë ky popull nuk din me thon ball. Nuk din mundal në urdhnat e Zotit, nuk din me zbatu urdhnat e Zotit. Një popull që mrekullit e Zotit i pa me sytë e vetë duke zbrit prej qelit e kështu silët, dihet se çfarë populli është ai popull. Zotit na rujt dhe mos na sprovoft me kësi cilësish. Thotë Allahu Azza wa Jalla, vazhdon biseda. Qalu du'u lana rabbeke yubayyin lana ma launuha. Nuk kanë mundal. Allahu ju thasë qeni zbatoni urdhën e Zotit, ata thonë një kadale. O Musa, shko pyet Zotin tënd, me na tregu neve çfarë ngjyre ka kjo lop. Nuk ka nevojë për këtë pyetje. Çfarë do lope? Gjojni me këtë emër, hajde që moshën e dashtët, edhe moshën u atregum, pin 2 vjetë deri në 6-7 vjetë, thërne u kriki mobet. Jo. Lutë e Zotin tënd, çfarë ngjyre ka kjo lop? Në nënçmojmë pejgamberin e Zotit, në mënyrë indirekte i njërojnë urdhën e Zotit. Që Allah Azza wa Jalla ju tha, fe falu ma tu merun, zbaton atë që Allah u ka rinu. Jërë gjevapi prej Zotit, qëjni në vend urdhën e Zotit, moni, se nuk është mirë, pasë që të vjen urdhën e Zotit, të halo me pytë. Halo me parashru pytje, por se besimtari i mirë, më njerë i rekët, veprimit, zbatimit të urdhnit të Zotit që ka ardhur prej 7 katëqeve. Than lutë Allahu Azza wa Jall, çfarë ngjyre ka kjo lop? Thot Allahu Azza wa Jall, qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra'u faqi'un lawnaha tasurru an-nadirin. E pyeti Musa alayhisalam Allahu Azza wa Jall për ngjyrën e kësaj lope. Kur jenë dërmjetësus mes dikujt, e qënë dërmjetësimin e manetin në vend, ashtu si asë. Sa do që mendon se është fjale e pavlefshme, kur dikush thot ti e manetgjiu im, që këtë fjallën ti me a dërgu filonit, me a përcet filonit, dush me qënë vend. Ose mos e prano prej filimit. Dhe nuk gudzon më ndryshum, duke qenë me vetëdijet plot Musa a.s. për karakterin e këti popullit, qënë në vend e manetin.
E lutë Allahun Azogjeli dhe e pyte se qëfar në gjyre ka. Ju erdhë gjëvapi prej Rabbul Aleminit dhe ju tha, inna bekaratun safra. Me të vërtet, ajo është një lop e verdh. Është një lop e verdh. Jo vetëm e verdh. Faqe o lounuha. Thot Ibn Kesir Rahimullah, donë të thot, është e verdh pas një ngjyrë tjetër, vetëm e verdh, e pastër. Po edhe verdha që e ka është e verdha e qeltë. Sa që thot Ibn Kesiri, është e verdh që kur të shiqesh në të brenda ditës, mendon se reflekton ngjyrën e diellit. Aq e verdh që është. Do është të pyetja? Po dojni me ngushtu pejgamberin e Zotit? Po parashtroni pyetje sa nuk ban çe gjevapin? Po dojni me angushtu rrethin vetës? Ngushtojani. Ata vet e kërkun një gjë të tillë, jo se Allahu Azhajali ngarkoj. Se Allahu me urtësinë dhe diturinë vetë absolute, la yukellifullahu nafsan illa wusaha. Allahu Azhajali nuk ngarkon asnjë shpirt përpas se asaj që ka mundësi me bajt. Atë sa ka takat, atë shturnon Allahu Azhajali. Nuk turnon më tej për sa që mundesh. Edhe bëni Israilin të urdhnoj me një urdhën thjesht. Dhe rahmet prej Zotit, mas 40 viteve ju kujtu me pyta Allahun Azogjen, me bu doa që Allahun mi u gjithë zidhe. 40 vite nuk banën doa që Allahun mi u sjedhë zidhe. A e mëndon ju këtë mesele? Që se përmendan ligjeratën e kanume. 40 vite asnjoni si shkon dërmen me lutë Allahun Azogjen. Ata vetë mirin me këtë qështja. Si shpërmendin disa transmitimbe. Edhe pse qështja mesele 40 viteve nuk është edhe aq strikte, do kanë thonë ma shumë do ma pak, si do qoftë një kohë gjatë, problematik vjetore, me vite. Askujt si shkon nërmend me pyta Allahun Azhajal, mas sa viteve, duke pas pejgamberin e Zotit prezent, atë pyesin. Edhe për sëri nuk e ndëgjojnë Allahun Azhajal, për sëri nuk zbatojnë urdhnat e Zotit. Faqe o launuha, e verdh pa asnjë ngjyrë tjetër. Hiç e shkurkun s'ka asnjë ngjyrë tjetër. Kom të verdha, shpinën e verdh, kryt e verdh, deri sa do djetarë kanë thonën se dhe brinat e verdha du të mi pas. Krejt e verdh, të bishti asnin pik të zej, zguzon me pas. Ma i si do një ngjyrën e lopës, qenë ngjyra, e verdh, krejt e verdh, ngjyrë ari. Unë alos këm pak si lopë, me kësi ngjyrë. Ama këta angushtun vetës. Të surru në nadhirin, jo vetëm që është e verdh, po du të me qenë një lopë, kur njeri u të shikon në te, tja knatë syrin. Do me dhonën du të me qenë e bajqme. Edhe e ngjyra du të me qenë ngjyrë e pastërt, e ciltërt, të misë. Zban me qenë ngjyrë e përzime, apo e verdh që është e zbehtë. Jo. E verdh, kristal e verdh. Që kur ta shohësh te, me ta knasë syrin, me të pushu syrin te. Kime mendu se i kanë rrë rezet e djedit, e ato, kjo lop i reflekton rezet e djedit. A që verdh du të me konë? La, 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 la. Nuk u knaqen me mirësit e Zotit, deshtën me ngushtu pejgamberin e Allahot, si qëllimi i kritëve këtyre ishte me thonë Musa alejhiselam, unë nuk e di, e këta me thonën, a, tamam, na nuk atëre, nuk e hecmi këtë punë, edhe s'po mushmi me ditë kush ne ka vra njërin tonë, tamam, u kry. Kush fitojke? Fitojke e vrasi. Shumë kush i pytë sot, jo pëse do me mirit e vërtejta, për me mbrojt batilin të keqën. Me qëllime të erta, të ullta, të liga, Allah na drejtov dhe na përmirsov. Dhe për kësha këthon disa djetarë, gjdo kush që nuk pyt me arrit qëlimit të përfitimit dituris dhe të njëtën në zbatimin dhe njëtën në kohë, zbatimin asoj diturie, gjdo kush që nuk pyt me këtë qëlim, është cilësu me cilësin e bëni Israelve. Ko një cilësit jaudive kë? Pasi që nuk pyt fise birila me amrit dhe arrit qëllimit, mu pajis me dituri, me shtu veprat e mira,
por se pyet për qëllime tjera, kanë thonë është cilësu me cilësitë e jahudive. Nuk është ki jahudi, ama ka cilësitë e jahudive. Ka cilësitë e jahudive. Për këtë shak, para se me pyet, pyet e vetën njerë, pse pyet? Shumë është me rëndësi, vëlla. O musliman, shumë është me rëndësi, para se me pyet dikan, një hoxh, një dietar, një pyetje, pyet e vetën njerë ti. Unë pse po du me pyet? Pse për parashre këtë pyetje? Një, dy, tre, katër, kështu me radhë. Qëllimi i du të me qenë, arritje kënaqësisë Allahut, me mritë e hakit e vërteta. Shpesher na drejtojnë pyetje të ndryshme, duke mendu njeri se vërteta është me te, kur t'ja jepsh përgjigjen, tam, shkem pys, e pys dikant tjetër. Tam, e pys dikant tjetër. E kam unë ogjën tem, dhe ves ogjën tem, arsye tim. I kodë të nuk i përqen e vërteta dhe haki, apo dikush për ta mbështjellë meselen, shkoni pyet 10, 15, 20 xhallar. I përzihet edhe mbetet pa përgjigje. Sidomos në çështjet dunjose, vëllezër. Sidomos çështjet interesit, sidomos në problemet bashkëshortore. Sidomos problemet mes ortakëve. Njerëzit nuk dojnë me ditë hakin dhe të vërtetën. Sidomos mesele ku ka konflikt, siç është rasti i kësaj vrasjes. Njerëzit mundohen mi të lovit meselet, mos me mritë e hakit dhe të e vërteta. Edhe pse shtiren se me o gjallar kina me zid këtë mesele, ama se cili mundohet me mbrojt batilin e vetë, qëlimin e vetë. Për mes hoxës dhe o gjallar të me qenë mas u qenë dhe më larkë pamës, që mos me leju me qenë të këtë shpërdorun nga njerëz me qëlimet tila. Nga njerëz që nuk duan të arrin qëlimit, por se duan mi mbrojt interesat e veta. Allah në arrujt, edhe neve gjallarve në bëft, mas ju qerë dhe mos me leju, që me qenë masha e dikujt. Që mos më ambrojt dikujt batinit dhe të keqen majetet dhe hadithet për nga mberit sallallahu alaihi wasallam, pa e tjerë mirë meselen, pa e shtjellu mirë meselen. E pastaj me dhonë përgjigje dhe gjevap për atë që na është drejtu pyetja. Kale dolena rabbeke ju bejillena ma hie, inna al-baqara tashabaha alejna, wa inna insha Allahu le muhtedun. Than, o Musa, lutë Allahun azze ve gjel, edhe njerë, si është kjo lopa? Inna al-baqara tashabaha alejna. Se kjo lopë, sash me këto të si që ne kalzove ti, në u përzi pak. Tashabaha alejna. Shumë lopë po në dalin të njëta si kur kjo. Ako diçka ma ekstra, ma shumë? Ako ndë një qësi ma tepër? Kur kush more si ju tha me pyt? Gjej një lupë dverdh preje, tamam, Zoti ka bull. Je. Na e më përzi, kimi gjithë disa lupë dverdha, është në është përzi. Na trego, cëllë pektim vështë, ajo lupa me cëllën do tjetë razi me neve, Allahu Azze ve Gjell. Wa inna, insha Allah, le muhtedun. E mas kësa e thanë, me izën Zotit, na kina me arrit qëllimit dhe kina me zbatu atë që kene me na thonë ti neve. Subhanallah. Nuk ka kufin dikush. Nuk din mundal, habitesh. Gjder që e leze këta e të kuranor, gjder habitem, subhanallah. Qfar karakteri ka njeri jo? Se s'ka kufin, s'ka të ndalme. Egoja e ti nuk din të thot ndalë. Nuk din të ngopët. Me gjithë se i vjen gjeva prej Rabbul Aleminit, ky popull është ndëru prej Allahut Azza wa Jall. A mund është me paramendu një gjo? Parashtën një pyetje edhe të thot ai që përgjigjet, ka thonë Rabbul Aleminit kështu. Selami është direkt për ti. Ty pyetje direkte, e pejgamberi Zotit përgjigjet, e ti se merë përgjigje. Shumë i prish njeri du të me qenë në shpirt. Umeti Muhammedi s.a.s. e ka për përgjigje vazhdimisht para vetës Kur'anin. Na për çdo pyetje ton i drejtojmë këtij Kur'ani dhe përgjigjen e gjejmë dhe e hasim në te.
Por mas saj përgjigje, nuk ka momentim ndryshe. Ka vetëm zbatim. Than, kale innehu jekulu, inneha bekaratun la dhelulun. Inneha bekaratun la dhelulun. Tu thiru l'arda, wala teskil hartha, musallemetun la shijete fia. Kalu l'ane gjitë bil haq. Fedhebehuha wama kadu jefalun. Thotë Allahu Azza wa Jalla, kale innehu jekulu, tha Musa alayhi salam, me të vërtet, Allahu Azza wa Jalla thotë, inneha bekaratun la dhelulun, me të vërtet, ajo është një lopë, e cila nuk është e mundume. Është lopë që kurse është mundu. Tu thiru l'arda wala teskil hartha, kur nuk është përdor për me laru tokë. As kur është nuk është përdor kjo lopë për me ngarku mbi të ujë, për me ujit dhe një tokë, apo me pi njerëzit ujë nga ja. Se këshim pas tradit bëni Israelet që lopën me shfizu për me laru tokën, edhe për me bart ujin, apo për me ujit bereqetin mësi e kanë bjerë. Sot kjo lopë është një lopë e verdhë, pin 2 vjetë dheri në 6-7 vjetë, e verdhë, të meze, kulume, s'ka kur një farë në gjyre tjetër, kur s'ka punu, kur s'është e mundume? E pastër është, s'është e përlime me bagra, me kur gjotë, të meze është. S'ka pika të zezë, kur gjotë, për qatë njëna prej kushtë të vështë se, a mundin me gjetë poshtë zotin lopë pa bagra? Je, kjo lopë dhe me kone dherë, këtë e dherë, kur kënë zbanë me pasë zezë? A i pronari që e ka demek, për ditë e lanë e pastronat lopë. Mundë shme paramendoj ka me të ashita e të lopë, që e runë që ashtu. Edhe brinët i ka të verdha, krejtë e verdha, shë e pasër e lame, kur kun s'ka baglat për lime, kur s'ka punu hiq? Së është e mundume, s'ka shenja së është e mundume. Këto tip një kethiri, nuk ka asë një nishan në trupin e saj. Së ku një shlopa vritet, të ip, kodrës, të zrip, rëzohët e ka një balosh, apo i mungojnë disa kime, je kjo kur gjo s'ko kështo. Hitë së është e mundume. Dukët lopë, tamam. Kur s'ka punu në tokë, kur s'ka lëvru tokë, hitë, kur s'ka ngarku, kur kështë të ajo? As njëherë. E as bile ujë njerëzit s'ka vëndu në bite. Dikush se ka vëndu as një shishe, kështë është të këshërëm? Dikush ka bajt, njëri e ka një lopë të madhe, e vënon një shishe ujë, vënon diçka të ajo me bajt. Jo, kusht është që kjo lopa kur gjo s'ka bajt? Musallemetul lashiyet e fiha. Është shnosh, s'ka kur një beon, i që kur gjo në ta. Subhanallah. Natyra e kësaj kafshe, është që me pas ndë një beona. Jo vritët, jo thënë një brinë, jo imëshon një lopë tjetër, kuj diçka unë, ndodhë diçka me te. Kjo zban me pas kur gjo. Kalu l'ane gjitë e bilhak, thanë, shtash ki ardhën e ki thonë, tamam si duhet. Shtash në e ki bo qefin. Si kur dhe njerë dikush pyt ti, ti i përdigjës, tamam, bravo. Mashallah, bravo. Ka dalë shtashtë. A ti e hoxha, unë jam hoxha. A më pyth pëse zdin, apo më kishtin testi. Bishtiot ka me të mu me më shtin test. Kalu l'ane, gjitë e bilhak, thanë, shtash ki ardhën, e ki thonë, tamam si duhet. Shtash, u bo super. Hem pysin, hem këta thënë se kur është tamam përgjigja. Po ju me pas ditë kur është tamam, s'kishit pas nevoj me pyt pejgamberin e Zotit. Me qenë që ti atë shumë je i dishëm, do të këshin thirë njerëzit hoqë. Do të këshin thirë njerëzit djetarë. E jësë drukstarë, e kundragjia, asi e kësi. Pe ka i ti atë guzim? Hem pysim, e pysim pejgamberin e Zotit, hem i thonë, shta e ki thonë tamam. Kjo të si, si takon dhe si ka hije një muslimonit. Nuk i ka hije një muslimonit kështu të cilët me dijen dhe me dijetare.
Ja e pyet se nuk din. Ja e pyet se nuk je i sigurt në atë që e din. Ja hiç nuk pyet. Kur ta dish, nuk provokon. Por edhe kur të përgjigjet, nuk e ulat kryt apo me kesh, ha, shtat mirë, po dishete. Bravo. Ky cilësi është cilësi e jehudive, si ka i e muslimonit. Kalu le ane gjithë e bilhak, thëmë për nga mberit zotit, ku shanë këta? Ignorant me vite një problem matë vogëlës din me zgjith. Hilegji që të rastoj njëri tjetrin me vite të tëra, që për buzin dhe në përkombin gjitha mirësit e zotit, këta kanë me të mi thonë për nga mberit, allot, e, shtashe ki qëllu. Thotë Allah, azze vë gjellë, fedhebehuha, wa ma kadu je falun, e therën lopën, edhe pse për pak kënë të elon, mos me therë lopën. Edhe pse, thotim një kethiri, thotë nuk është për qëllim për pak kënë të elon, mos me therë, edhe pse hitë se kishin njetë prej fillimit me therë lopën. Për çfarë thotim një kethiri, parashtronin këto pyetje, me ngatru meselen, mos ju vjen përgjigje dhe të thonë, ta mos fat përgjigje se therë me lopën. E, veç lopës, është përgjigje kjo? Je, na dojmë ma tepër. Thot Ibn Kathiri në një transmitim, thot në një komentim, thot jo, komenti i këtij ajeti është edhe pse ata edhe prej fillimit atëherë kur e nisën meselen e lopës, e nisën me njët mos me therë. Nisën me bo pyetje, për mos me pas përgjigje. Kërkun zgjidhje, për mos me arrit zgjidhjes. Çka i thënë kësaj? Kësaj i thënë mutall me pejgamberin e Zotit. Kësaj i thënë mi në përkomb argumentit e Allahut azza wa jall. Kësaj i thënë mos me pas fije, respekti ndaj fjalës dhe urdhnit të Allahut azza wa jall, Zotin e rujt, e mos na sprovoft me kësi njerëzish dhe me kësi kategorie, një mentalitet të ligje të poshtër, të cilët në shumicën e rastit i vjen dënimi dhe ndëshkimi prej Allahut azza wa jall.